Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri e Punës dhe Politikës Sociale në Republikën e Maqedonisë së Veriut argumenton mungesën e një rritje lineare të pensioneve. Jovana Trençevska deklaroi për gazetarët se kjo rritje nuk shkon në dobi të gjithë pensionistëve. Me metodologjinë e re, vetëm për një vit e gjysmë, pensioni më i vogël është rritur gati 3200 denar, tha ministri e Punës dhe Politikës Sociale. Jovana Trençevska tha se po përgatiten masa të tjera nga të cilat do të përfitojnë pensionistët në rritjen e standardit jetësor. Aktualisht, pensioni minimal në Maqedoninë e Veriut është rreth 13200 denar. Gjermania premton rritje të cilësisë edhe në sektorin agrar për qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, në rast se vendi bën progres në rrugtimin drejt integrimit në BE. Do të ketë qasje në tregjet e përbashkëta, do të ketë më shumë mundësi, vlerësoi ministri federal gjerman i bujqësisë dhe ushqimit pas takimit në Shkup me ministrin e bujqësisë, pylltarisë dhe ekonomisë së ujrave në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Lupço Nikolovski. Sipas Xhemos Demir, Gjermania ka një vendosmëri të qartë, dëshirojnë që Maqedonia e Veriut të bëhet anëtare plotë të BE-s sa më shpejt jetë e mundur. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut angazhohet për ngushtimin e rrethit të personave që do të përfitojnë nga amnestia penale. Dimitar Kovaçevski tha se si kryetari i LSDM-s do të parashtrojë amendamente. Sipas tij, synimi është që të pengohet amnestia për personat caktuar. Edhe un kam qëndrimin tim rreth ligjit dhe në atë se grupi parlamentar i LSDM-s më njëherë do të dorëzojë amendamente pasi të hyjë në procedurë ligji që të mos ketë mundësi që të përfshihen personat të caktuar në pjesë të kësaj amnestie, tha mes të tjerash Dimitar Kovaçevski. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shtohet prania e trupave të KFOR-it në Kosovë. Synimi është ruajtja e një mjedisi të siguruar dhe lirinë e lëvizjes për të gjithë njerëzit. Vendimi vjen pas sulmit të dhunshëm ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator dhe rritjes së tensioneve në rajon. KFOR-i angazhohet të vazhdojë të veprojë në mënyrë të paanshme për të mirën e sigurisë në Kosovë dhe në rajon. Mbretëria e Bashkuar po vendos rreth 200 ushtarë nga batalioni i parë i regjimentit të mbretëror të Princeshës së Uelsit për t'u bashkuar një kontingjenti prej 400 trupash. KFOR kërkon dhe riangazhim në dialog pasi sipas tyre është mënyra e vetme për të arritur paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm për të gjitha komunitetet. Albin Kurti shfrytëzoi tryezën procesi Berlinit organizuar nga Instituti i Prishtinës për Studime Politike për t'i kërkuar institucioneve ndërkombëtare ndëshkimin e Serbisë për sulmin e ndodhur në veri të vendit. Kryeministri i Kosovës sqaroi edhe një herë se pjesa më e madhe personave të përfshirë në këtë aksion ishin nga organizatat e shpallura terroriste. Gjithashtu më lejoni të përkujtoj që me datën 29 qershor në mbledhjen e Qeverisë Republikës së Kosovës ne kemi shpallur dy organizata terroriste, kemi shpallur mbrojtjen civile dhe brigadën veriore si organizata terroriste të cilët kanë vepruar dhe veprojnë në territorin e Republikës së Kosovës, natyrisht në mënyrë ilegale e klandestine. Ata ishin pjestar ose të mbrojtjes civile, ose të brigadës veriore, ose të dyja këtyra. Për Kurtin, as status quo-ja nuk është më një mundësi. Në të njëjtën kohë të mos provojmë të vazhdojmë me çfarë do ide të status quo ante që mund ta ketë e besoj që do duhej ndokush. Në drejtim të përmirësimit të kushteve për të bërë biznes, ministri e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit Delina Ibrahima i premton rishikim të procedurave për dhënien e licencave ose autorizimeve. Shkak sipas ministres së Shqipërisë është bërë lehtësia që ofron procesi digitalizimit pasi një pjesë e dokumentacionit sot gjendet online. Ne sot kemi një numër të madh licencash që lëshohen nga qendra kombëtare e biznesit. Janë rreth 112 licenca dhe janë 1300 kërkesa në vit që miratohen për dhënien e licencave. Shumë prej dokumentacioneve të kërkuara nga institucionet shtetërore, jo vetëm që KB-ja, por edhe në ofrimin e shërbimeve të tjera që nuk lidhen me licenca, por mund të lidhen me autorizime, janë tashmë mund të konsiderohen dhe pak të tepruara, pasi ne mendojmë, duke qenë se kemi ngritur të gjithë regjistrat elektronik, ne mendojmë që një pjesë e madhe e dokumentave janë tashmë në për institucione shtetërore dhe është e panevojshme që bizneset të ngarkojnë këto dokumenta. Sipas ministres për sipërmarrjen, kjo nisëm pritet të ndihmojë në rritjen e punësimit, reduktimin e informalitetit apo dhe rritjen e aksesit në financim. Ne jemi të bindur se duke ndërmarrë këtë proces, do të ketë më shumë eficiencë, do të ketë më shumë biznese të regjistruara, do të ketë më shumë lehtësi në të bërë në biznesit, do të ketë më pak korrupsion dhe do të ketë një klim të përmirësuar të biznesit. Ishte Delina Ibrahimaj.
Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.